Jemi rikthyer dhe kam kënaqësinë të kem në një lidhje drejt për drejt nga Asilia e Partisë Socialiste, zotin Damian Gjiknuri, sekretar i përgjithshëm i kësaj force. Zotin Gjiknuri, kënaqësi të kem në emision. Bravo, faleminderit. Atëherë, zotin Gjiknuri, ju pak më herët keni zhvilluar një takim me ambasadorin e Shteteve Bashkuara Yuri Kim, e cila ambasada ka bërë një postim ku ka sqaruar gjithë vizitat që ka pasur me ju, me zotin Alibeja dhe me zotin Meta, ku vjet tek se padyshim tek zbatimi i rekomandimeve të ose bëjë odirit, ku një peshë madhe për të shimë ka shteti që thua ndër tjerë duhet garantojë drejtën për gjithur lirëshëm dhe mfshetësi dhe duhet ndëshkuar gjithon në nativ për blerje vote. Ra dhe akort që të zbatojnë këto rekomandime në këto zgjedhje? Nuk është problemi të bjesh dhe akort, sepse tashmë ato e në pjesë e ligjit publik dhe Partia Socialiste, si gjitha partit e tjera, ka vedhëm një detyrë të zbatoj legislacionin në fuqi përsa i përket detyrimeve ligjore që kanë të bëjnë me zgjedhjet lira dhe të barabarta me spalve. Kështu që nga kjo pikpamje nuk është çështje dakordësie, është çështje e një rikonfirmimi nga ana jonë, ashtu siç besoj dhe të gjithë aktorët e tjerë politik, që ne do të qëndrojmë strikt detyrimeve ligjore përsa i përket fushatës zgjedhore, aq më tepër që ju e dini shumë mirë që Partia Socialiste krijoi kushtet e nevojshme në kohën kur opozita nuk ishte fare në parlament që të bëjë një reformë zgjedhore ku të adresoheshin shumë nga shqetësimet apo pretendimet, frikrat merre si duhesh që kishte opozita jashtë parlamentare atëherë për të hyrë në zgjedhje vitit 2021, kështu që ato tashmë janë bërë pjesë e legislacionit në fuqi dhe ne s'na mbetet gjë tjetër veç se t'i zbatojmë. Patyshim, po zotë Gjiknuri, ju e dini shumë mirë që rekomandimet e OSB Odirit janë përhershme, të përsëritura, por gjithmonë bëhen ato gabime. Problemi është sa matur do jetë politika shqiptare që mos përsërisim gabimet që kemi bërë gjithë këto vite, shitblerja e votës, intimidimi dhe gjithçka tjetër. Dgjoj, demokracia shqiptare është në progres, është një proces që është i gjatë, edhe përmirësimi apo fuqizimi institucioneve është një proces që merr gjatë, përfshirë institucionin e zgjedhjeve në përgjithësi, pra institutin e zgjedhjeve, ushtrimit drejtës. Si çdo fushë tjetër, progresi është i dukshëm. Si çdo fushë tjetër të shoqërisë shqiptare, ka akoma probleme, patjetër që edhe zgjedhjet në Shqipëri vuajnë apo le të themi kanë her pas here edhe problematika për sa i përket zbatimit të ligjit, dhe kjo është e konfirmuar tashmë nga të gjitha palët, nuk them se janë problem free, pra që s'kan asnjë problem, por duhet të kuptojmë dhe kontekstin ku e kemi filluar dhe ku jemi. Mendoj që shumë probleme që dikur kanë qenë evidente për zgjedhjet e Shqipërisë nuk janë më, për shembull, nuk bëhet me fjalë që të vidhen votat në qendrën e votimit, nuk bëhet me fjalë që të vidhen votat në numrimin e votave, siç bëheshin. Jo, kjo është vërtet. Nuk vidhen më në kuti, por manipulimi bëhet më përpara, nëse ka manipulim. Tashi problemi i manipulimit më përpara që edhe mund të ketë tek tuk dhe nuk e mohoj, dhe që është një fenomen që ekziston në shumë vënde, dhe kjo, ne këtu jemi dëshmitarë madhje dhe vëndet e zhvilluara, tashmë ka akuza përsa i përket përdorimit, apo keq informimit, apo qoftë pretendimeve për shkelje të ligjeve zgjedhore, apo pretendime për rezultate të jo të qëna zgjedhore, pra ato që ka ne e dime kemi parë dhe në shumë vëndet tjera, pra në e tashë është një proces që do të dojë ko, po një gjethe me sigurit plot dhe mi aftot letëzohën e gjitha raportet e OSB Odirit. Së pari njërë, asnjë raport i OSB Odirit nuk thotë që shkeljet zgjedhore në tërsinë e tyre mund të kenë ndikuar në ndarjen e një mandati apo në krijimin e një majorance që nuk reflekton vullnetin e pollit. Pra kjo është shumë e rëndësishme, sepse po të ishte tilla, atëherë do vihej pikpyetje legitimiteti i majorancës apo i zgjedhjeve. Që ka probleme, patjetër që ka, po tërsia e tyre nuk ndikon në rezultatin final. E dyta, ne kemi ligjet më të ashpra të ndëshkimit zgjedhor, përsa i përket ndëshkimit penal, përsa i përket shkeljeve zgjedhore. Shqipëria ka masa shumë të rrepta, madje një pjesë e veprave penale që kanë bënë me zgjedhjet, tashmë janë dhe juridiksioni i prokurorisë speciale dhe gjykatës speciale. Kështu që edhe këto, po SPAK-un, edhe këto janë instrumenta që duhen shfrytzuar. Pjesa tjetër takon vetë qytetarëve, palëve të interesuara, le të inkurajojnë që nëse kanë pretendime le të paraqesin shkeljet e tyre, por mendoj që edhe unë këtë kam bindje, nuk e them kështu thjesht se jam sekretari përgjithshëm i partisë në pushtet, por asnjëherë Partia Socialiste nuk ka marrë atë që si ka takuar.
Shikojni të gjitha sondazhet përpara zgjedhjeve në vitin 2021, shikojni sondazhet e vitit 2017, bëni çdo lloj krahasimi të tërthort me çdo lloj algoritmi, përputhet shumë mirë ajo çka thonë shqiptarët dhe çka mendojnë shqiptarët për forcat politike dhe çfarë dhe rezultat. A ka episode shkelje? Patjetër që ka nga të gjitha palët. Dhe këtë ju dini që ka dhe procese ligjore ku antarë të partive të ndryshme janë kapur duke bërë ose shkelje ligjin komisionet zgjedhore ose duke tentuar për bler votat. Pra unë këtë nuk e mohoj që ka dhe që fatkesisht dhe mund të ketë në tarme, nuk e prashikoj që do të ketë, nuk mund të them që do të ketë 0 shkelje, është e pamundur kjo. Në i shoqërit absolute që s'ka, as pretendojnë që s'ka asnjë shkelje anëmizore, nuk ekziston një gjë tillë. Nuk ka, në kërkim të absolutës në humbasim normale. Tash kjo që po themun mase duket filozofi, po kjo është në çdo fushë tjetër. Do të gjikuri. Gjithçka është përpjekje e përditshme për të përmirësuar.